Pra thot, është, ka 9 muaj që është e martuar. Unë thot du të ndahem, sepse kam probleme me vjerën. Vjera tani thot, ka rritë që edhe burin, ta kaloj kërkrahu vetë. Apo jo? Qa duhet bëhu në këtë rast? Kalo burin kërkrahu tatë. Ja, s'ka gërgjë se do burin. Ti mund të flasë shumë si e beqar. Dhe fletë shumë si, e këmërë si aktor. Si ato tifoza që shofin neshë atë i poshtë. Burri me grunë, që ta dishti zëtë një beqar, funksionon si një skuadrë futbolë. Janë shumë të lidhë me një në tjerë. Okej. Okay. Themi në këtë rast, njerë nuk duhen parë gjërat kështu. Si kur me qenë situata, betej, apo ndeshje mes dy skuadrave, Nusja është një skuadrë, edhe Vjera skuadrë tjetër. Gjëra duhen parë në familje si një skuadrë e tërë, për balë kujt, për balë iblisit, për balë shejtanit, për balë njerëzve që përflasin, për balë njerëzve që përgojojnë, për balë njerëzve që mbartin fjalë, për balë njerëzve që komentojnë dhe interpretojnë dhe futin dzidza në familje, nxisin, urrejtjen në familje, ndarjen në familje, etjere, etjere. Kështu që një nuse e mirë ditë ja fitoj zemrën në ratë parë burit vetë, dhe burri arrin që nëse situata shkon si kur me qenë nusja me vjerën, dy skuadra, të paktën e të bëjë rolin e kujt të arbitrit. Sepse në momentin që arbitri bëhet me një skuadër, neshja është e fituar apo e humbur? Neshja është e humbur. Humbja e sigurt. Kjo quhet dështim i suksesshëm. Për këtë arsye, në këtë rast, unë do ta këshilloja këtë motor që ka bërë këtë pyetje që t'i friksohet Zotit në radhë parë. E dyta, ta konsideroj vjerën si nonën e burrit vet, jo vjerë, po si nonën e burrit saj. Edhe të kuptoj që është diçka normale në jetën bashkëshortore që nga njëherë dhe nënët me merakun e madh për djalin dhe për kujdesin dhe i djalit dhe mund të tepërojnë ca gjëra. Ose për shkak traditave dhe zakoneve që mund të kenë, mund të kërkojnë nusës shumë dhe ndodhë disa situata dhe rrethana të tilla. Mirë po, nëse ne kthehemi tek qëllimi i martesës, gjithë problemi është tek qëllimi, synimi. Përse e martu? A e martu për të kënaqë Zotin? E para që. Atë çdo gjë që ndodh në familje boj pyetjen, e kënaq kjo gjë Zotin apo jo? E kënaq kjo gjë Zotin apo jo? E kënaq kjo gjë Zotin apo jo? Nuk është, si më thënë, qëllimi nga martesa në Islam me bo fëmijë. As me shfry epshet, as me pas një i që të rinë krah, kur të kesh halë dhe nevoj, jo mërë jo, qëllimi kryesor i martesa është shkrenësia e Zotit. Se Zotit ka kërku për nesh një gjëtë tim, dhe Zotit ka thënë se kjo gjë mua më knaqë, një që është shkrenësia e Zotit, dy, që kjo familje e ngritur mbi qëllimin e knaqësisë së Zotit, të bëjë çdo gjë që e knaqë Zotit, është e dyta. E treta, fëtë qëfar dush pas taj, familja, fëmijët, ndima, qëndrimin krah në tjetër, e ku të gjonë e tjera tjera, për të rëndit qëfar dush pas taj. Këto e dy kërësoret. Për këta arsye, nëse qiftet, nuset, bashkëshortet, do të kuptonin këtë gjë mirë nga feja jonë, nuk do të kishte shumë probleme. Por, nëvë që edhe vjerat në njerë t'jenë shumë të gjelozuara ndaj djemve të tyre të martuar, fatkesisht. Ose mund t'jenë rritë një lojtë tradite, vjera manmen vetën e vetë, vjera në kohën e vetë, ushqente 20 njerës, ju lanë dhe robët, përgatiste ushqimin, ju përgatiste fjetjen, qohej nusja në katërt mëngjesit,
dhe flinte e fundit në 12 ose 1 natës. Dhe kunatat rishin, bëshin se herë, se ka erë nusja, i për nusja të gjitha. Dhe nuset e vjetra rishin dhe bëshin se herë, se ka erë nusja e re. Dhe nusja e re ishte gjusë sklavi për familjen e madhe patriarkale. Kështu funksionon në gjërat. S'kisht asë komunikim, asë bashkëpunim. Madje edhe kur ndodhin gabime, kush i hante të gjitha? Nusja, se s'fliste, kujt do t'i ankohej, kujt do t'i thonte. Tani vjerra e rrit si gjys shërbetore, pa pagesë, se të merrti pagesën në fund të muajit, muajit halal. Edhe e shef nusën, nusja lavatrise, tharse, lavapjatë, furra me korrent, hekur, fshes korrentin, e nusja gjithë të muhabete i marron për sa? Për 3 orë. Që bën nusja pastaj? Hap televizori. Dhe vjera të pi kafe në shkreta që është quë, nëndë, nusja i ka marru gjitha deri nëndë, edhe ngulet për balë vjerës të pi kafe. Filomës. Një, pra mund tjetë vujtjet e saj një arsye, mund tjetë kush arsye tjetër, mund tjetë ajo meraku për djalin, ja se ka ardhë kjo në shpi, quni po më vun, zje robot ku i ka, nuk e gje bukën nga ati, po se është martu quni, meraku i madhë për qunin, qonë në sulm dhe nga cnime dhe në lafe me nusën. Kjo mund tjetë një arsye. Mund tjetë arsye tjetër, dhimqëria e madhe që ka për djalin. Mund tjetë një arsye tjetë, dashnia e madhe që ka për djalin. Gjithë jeta e saj ka qenë lidhë me këtë djalin. Se ka këtë djalin, se këtë ka qenë me i vogli, e këtë të veqëri duhet më shumë. Dhe vjen një gotë, se huj, ku të gjohë nga cili ven ka artë kjo gotë, dhe quni lën kokën mas saj, edhe ajo lën kokën mas qunit, e dalin, e hynë, e shkojnë, e pinë, e kudigjon kafe, e kudigjon e tjere, tjere, i dit kafe, dy dit kafe, dit në tre qaj, dit në katër, shkojnë hanë tortë dhe pasticeri, në pasticeri e kudigjon e tjere, dhe nona e në shkollohën. Dhe normalisht, kush është fajtori, kush në e bëri këtë, nusja, dhe kapët e me i dit shkapë, se se ke pastru këtë, se si ke fshi plurat, pse pjatën e lektu, po nuk e lektu, edhe këta nusët e reja, mashallah, sot mo, për këta regula janë, mashallah, i din se kur rinë pjatët, e i din se kur rinë të nxeres, e tjere, e tjere, e fillon pasaj konflikti, gjë që duke si diçka normale, dhe sikur po kërkon diçka që është e vërtet për të kërkuar. Pra, fitë e lëbusat, ka shumë gjona që përzihen. Për këta arsye, nëse vjera, kupton qëllimin që është knajësia e Zotit, dhe çdo gjë të bëhet për të knajë Zotin. Dhe se djali është martuar për të lumturuar, orë nëse djali vunë 3 orë për gjetë çorapët e nuk e ngrenë zërin, ti më nëna e djali çfarë ke? Ashtu i bëhet mirë ti, të kërku çorapët. Bile dhe në herë kur ti ketë çorapët bashkë, ti si non, në qif janë një, për dhe i sa djali në lumturoj ka kjo gjë, kërkimi i qërapit. Për dhe i sa i, mashallah, nuk e ngrenë zonin, e i duket normale kjo gjë, ti pse shqetësohesh? Ashtë ndryshe, kur nusja të finë hakë dhe ti kërkon drejtën të ndë në këtë rast, po kërkon drejtën të ndë të i djali. Edhe nusja, nëse një moment vjera i te kalon kufit dhe të cakun që i ka vendosë zoti vjerës, që duhet ndaloj këty, të këtë cak, të këtë kufi dhe i të i kalon, ti, si grua e menqur, besimtare, i anko është kujtë, ke dy porta për të anku në problemet me vjerën. Porta e parë quhet ytë shoqë, për shkëshorti. Dhe porta e dytë, nëse është gjallë, kush vjerë. Në përgjithësi, vjerët janë gjithmonë palë me kë, me nusës, se dhe i ndjetë dufin e vetë me të vetën, edhe bëhet me nusët, atë kemë kanë zimu jetën me e kësajt shkretës.
Por nëse nuk ka vjerë gjallë, atëherë, dera e saj është kush borri sa. E thotë, situata ka në të shumë, shifë këtë punë. Po jo me mlef, jo me shtu, jo me fut dashakejtësi, jo. Kjo së është normale, përste. Këtu ke dal nga knajësia e Zotit, sepse i duke që djalin në urrejtin e nonës. Ose djali do të kuptoj pasta që këtu ka shtesa, e qa bëm djali automatikisht kalon në kraun tjetër, e si pasoj, ti në të gjitha rastet del keq. Pra, qëllimi i martesës, kush është? Përse duhet funksionoj një martesë? Gjërat që zhvillohen në një jetë bashkëshortore, ku duhet derdhin ujë, kjo është e para, pastaj vinë gjërat e tjera. Nëse ne e kuptojmë mirë këtë, gjërat shkojnë marrë edhe mirë, sepse do të vinë një moment që do të kemi një përplasje dhe themi për kjo përplasje e prek kënaqësinë e Allahut, jo. Pra, etalonin me cilin ne duhet i masim gjërat, duhet jetë një gjë, ajo ka emrin kënaqësia e Allahut.